Rrugët pa standarde në qytetin e Durrësit I ndeshin shpesh teksa kalojmë nëpër lagjet të qytetit. Rrugë me trotuare të ngushta, të cilat zihen nga automjete dhe bën të pakalueshme, janë kthyer në një shqetësim dite për këmbësorët. Në lagje me numër 6, rruga Kasem Durrësi, banorët ndeshen çdo ditë me vështirësi për të kaluar përgjatë këtij segmenti rrugor, pasi vendet e caktuara për kalimin e tyre janë të bllokuara nga makinat. Është e vështirë për juve të kaloni? Është vështirë është se vi makinat I vijnë trotuar, por s'kemi çfarë bëjmë. Është shumë e vështirë, jo për ne, po sidomos për fëmijët që shkojnë në shkollë, kopsht. Ose për të murët, ose për këta invalidët me karroca, s'ka ku ecin. Makinat nuk duhet ndalojnë në trotuar, duhet kalojnë neve. Kanë paku gabim to, jemi të detyruar, edhe kalojnë rrugë makinës pastaj. Kjo nuk është hera e parë që sillim në vëmendje keq menaxhimin e institucioneve vendore për të tilla situata problematike.